Do të na njoh më tepër, pra me detaje nga përse do të ketë bëj kjo konferencë, zoti Basha pritet dalë përpara mediave në orën 12. Osman, të përshëndes. Nisida, përshëndetje, atëherë rreth orës 12, pra siç ju e thatë, në Partinë Demokratike në një konferencë për media, në fakt është nga ato të radhat konferenca që kryetari i Partisë Demokratike ka zhvilluar pas zgjedhjeve të 25 prillit dhe ku do të flas pikërisht për 25 prillin duke u bazuar në raportin përfundimtar të OSBE-ODIHR, i cili ka bërë një monitorim pra të zgjedhjeve të 25 prillit në Shqipëri me anë të vëzhguesve të cilët kanë ardhur me mision të posaçëm pra për të mbikëqyrur dhe për të parë se si zgjedhjet u zhvilluan në Shqipëri në datën 25 prill. Dhe konkretisht në një panoramë të përgjithshme që OSBE-ODIHR ka bërë, zgjedhjet e 25 prillit i cilëson si të mira, ditën e zgjedhjeve nuk ka pasur problematika të cilat të cënojnë lirinë e zgjedhësve për të votuar kandidatët e tyre preferencial, e po ashtu nga ana tjetër kemi edhe një situatë transparente sipas tyre për sa i përket zgjedhjeve, vlerësohet me nota pozitive Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sipas të cilit ka bërë një punë goxha të mirë pra në menaxhimin e zgjedhjeve dhe si pasojë e le themi marrëveshjes që palët kanë bërë në 5 qershor, pra marrëveshja e famshme e cila e uli palët të dakordsonin dhe nga ku u prodhua le themi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ose Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve. Po për të ndalur konkretisht në atë se çfarë ky raport ka publikuar, mund të themi që shitblerja e votave ka qenë një nga ato problematike që është evidentuar nga raporti i OSBE-ODIHR dhe sipas këtyre gjetjeve kjo ju referohet hetimeve nga organet ligjzbatuese në Shqipëri, pra ku thuhet se janë të paktën 30 hetime kriminale për shitblerje të votave apo mbi 50 indicie të tjera për parregullësi në procesin zgjedhor. Një çështje tjetër e cila ka marrë vëmendje në raportit të OSBE-ODIHR dhe e vëzhguesve të tyre të cilët erdhën në Shqipëri është çështja e patronazhistëve. Sipas tyre, publikimi i të dhënave personale sensitive i mbi 900.000 qytetarëve ka ndikuar që këta persona të ndikohen në zgjedhjen e tyre sa i përket partisë që ata do të votonin dhe konkretisht bëhet fjalë edhe për raportin apo publikimin e preferencës politike të secilit qytetar. Sipas raportit kjo bëri që këta votues të ndikohen dhe duke menduar se po vëzhgoheshin të votonin drejt një partie të caktuar. Po ashtu thuhet në raport se Partia Socialiste ka qenë goxha e avantazhuar përballë opozitës dhe konkretisht Partisë Demokratike, duke qenë se ka përdorur në këto zgjedhje ka përdorur tërmetin, pra le të themi paratë të cilat duhet të shkonin atyre personave të cilët ju është dëmtuar shtëpia, kanë shkuar në afërsi të zgjedhjeve, pra në momentin që duhej vetëm disa javë nga data 25 prill, apo edhe përdorimin e pandemisë ku sipas raportit, kryeministri Edi Rama apo së bashku me ministrat e tij shkonin në qendrat e vaksinimit dhe përpara mbanin një masë ku mbahej logo me numrin 12, pra që i përkiste në fetën e votimit partisë pra socialiste si zgjedhje. Dhe kjo dhe shumë të tjera të paktën si përdorimi i administratës lokale, rritja e rrogave, legalizimet kanë qenë disa fenomene të tjera të cilat raporti OSBE-ODIHR ka evidentuar dhe ka deklaruar se këto e kanë avantazhuar Partinë Socialiste. Një gjetje tjetër lidhet edhe me gjuhën e përdorur, e cila është cilësuar konfliktuale sipas raportit, madje edhe në raste të tjera gjuha që është përdorur ndaj gjinisë femërore, le të themi grave dhe vajzave, ka qenë seksiste, është cilësuar në raport, sa i përket vendimit të Ministrisë të Shëndetësisë, e cila ndaloi shtetasit shqiptar që të vinin nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut, pra që ata duhet detyrimisht të shkonin në karantinë. Kjo po ashtu ndikoi disa votues, pra shqiptar me drejt vote, të cilët mund të vinin në Shqipëri dhe të votonin. Sa i përket rekomandimeve, këtu është pjesa të paktën më e rëndësishme që OSBE-ODIHR bën, ajo rekomandon ruajtjen e të dhënave personale të çdo shtetasi shqiptar, po ashtu edhe bindjen e tyre politike.
politike. Sipas tyre, patronazhistët kanë qenë një fenomen i trisht, jo i drejt për shkak sepse ka rrezikuar dhe ka dëmtuar procesin zgjedhor, duke qenë se aty jepeshin dënat personale apo edhe bindjet politike, dhe më pas sa i përket rekomandimeve tjera flitet edhe për hetimin e shitblerjes së votave. Kjo është një tjetër problematik, domethënë që në Shqipëri është vërejtur në çdo palë zgjedhje, dhe po ashtu rekomandohet që sa i përket votave të pavlefshme, duke qenë se këtë vit kemi pasur një numër shumë të lartë të votave të pavlefshme, kërkohet që organet përkatëse të edukojnë votuesin, e po ashtu flitet që pragu 1%, pra ku një parti apo kandidat i pavarur duhet të marrë, për kandidatë të pavarur ky prag duhet të hiqet, duke qenë se shikohet si diskriminues. Këto të paktën janë disa nga gjetjet e raportit OSBE ODIHR, ku theksohet gjithashtu në fund tek rekomandimet që duhet po ashtu që palët punojnë për një reformë zgjedhore e cila të shërbej zgjedhjeve në Shqipëri dhe ku palët mos kenë pretendime pas momentit të zgjedhjeve për shitblerje të votave. Kjo mendohet se do të jetë edhe tema kryesore që zoti Basha i shoqëruar ditën e sotme nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe nga deputeti i zgjedhur Roert Bylluk Bashi, do të diskutojnë me gazetarët dhe ku do përgjigjen dhe interesit gazetarëve sa i përket këtij raporti të OSBE ODIHR-it. Po, do të presim dhe do ta ndjekim drejt për drejt konferencën për shtyp të zotit Basha nga selia e Partisë Demokratike. Të falenderoj Osman për këtë lidhje të drejt për drejt. Faleminderit juve. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak.